Mjeku infekcionist Pëllum Pipero ka rezultuar pozitiv me COVID-19 pas një testi që ka bërë ditën e djeshme. Mjeku rezultoi pozitiv me COVID-19 vetëm 14 ditë pasi ka marrë dozën e parë të vaksinës Pfizer. Ai ka qenë ndër mjekët e parë që është vaksinuar kundër koronavirusit. Mësohet se Pëllum Pipero ndodhet duke u kuruar në shtëpinë e tij. Sipas informacioneve për mediat, infektimi i mjekut Pëllum Pipero është rast i parë në vendin tonë që një person infektohet me koronavirus pasi ka marrë dozën e parë të vaksinës Pfizer. Kujtojmë se deri në këto momente janë vaksinuar rreth 500 mjek dhe infermier, të cilët ndodhen në vijën e parë të luftës me pandeminë e koronavirusit.